Mbledhja e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve në të cilën pritej të vendosej për qendrat e votimit për zgjedhjet në veri, është shtyer për të mërkurën. Përveç vendosjes për vend votimi në 4 komunat veriore, në këtë mbledhje ishin paraparë edhe shumë pika të tjera që kishin të bënin e rreth organizimit të zgjedhjeve të jashtëzakonshme në atë pjesë të Kosovës. Poshtyrën e kësaj mbledhje e ka folur zëdhënësi i KQZ-s Valmir Elezi, i cili tha se anëtarët e komisionit kanë konstatuar se u duan më shumë informacione në lidhje me çështjet që do të diskutoheshin. Në momentet e fundit, derisa po diskutohej në Këshillin për operacione zgjedhore, ku po trajtoheshin shumë prej çështjeve të cilat priteshin të dilnin sot në rendin e ditës, anëtarët e KQZ-s konsideruan se do dohet më shumë informacione lidhur me pikat e rendit të ditës që ka qenë të planifikuara për sot proper mbledhjen e KQZ-s. E në lidhje me atë që a ka kushte për mbajtjen e zgjedhjeve në veri, Elezi tha se për aq sa i takon KQZ-s janë duke i kryer detyrat kushtetuese dhe ligjore për organizimin e tyre. Natyrisht se kemi parasysh edhe sfidat të cilat e shoqërojnë këtë proces zgjedhor dhe si institucion, pra si KQZ, jemi të përkushtuar për të përmbushur detyrat tona kushtetuese dhe ligjore me qëllim të organizimit të këtij procesi zgjedhor. Ndonë se ende zyrtarisht nuk është thënë, një ide për mbajtjen e zgjedhjeve në veri do të jenë stacionet policore në oborët e të cilve pritet ngritja tendave për të votuar në to, si qendra të votimit.